Një ditë pas Ilir Meta u arrestua me urdhër të spakut dhe ndaj sa ju vendos masaj sigurisë detyrim për reshitje, deputetja partisë Liris, Monika Kryemadhi, ka dalë në një konferencë për mediat në kryesinë e kuvendit. Më shqetson shumë, sepse që kur ka nisë ky proces, ka qenë një proces politik, i cili ka arë si rezultati denoncimit tim për inceneratorin e Elbasanit, të Fierit edhe të Tiranës. Edhe se në divorc me Ilir Metën shtoi se ai nuk ka bërë gabime. Para një herë di të them dhe besoj tek energjia dhe fuqia që ka Ilir Meta politikisht. Pavarësisht marrëdhënieve të mia personale që kam me të, Ilir Meta është gjeni politik. Ilir Meta nuk bën gabime politike dhe s'ka bërë asnjëherë. Ilir Meta është tradhtuar gjithmonë politikisht nga bashkëpunëtorët e tij dhe ka të drejtë që edhe nervozohet, edhe bëhet agresiv. Di të them që Partia Liris ka strukturën e saj dhe besoj që do të ristrukturohen dhe do të riorganizohen. Mendoj që do të bëjë një strategji të tyre. Nuk dua të përfshihem në aksionin opozitar të Partisë Liris, sepse nuk dua të krijoj asnjë lloj çfokusimi të aksionit opozitar të saj, sepse kemi këndvështrime të ndryshme, por sigurisht që në çdo aksion opozitar të Opozitës Bashkuar unë do të përfshihem. Edhe pse Monika Kryemadhi sqaroi vilën për cilën SPAK thotë se shëndroi përkohësisht dhe se favorizoi biznesmenin, ajo shtoi se nuk e bleu dhe për këtë tregoi dhe konfliktin me Metën. Për vilën që përmendin ata, po un kam dashur të marr një vilë pa dijenin e Ilir Metës. E kam parë, kam shkuar, e kam parë, të pandërtuar. E kam menduar sepse do të bëja, do të kisha shitur shtëpinë tek bloku dhe do të shkoja të merja një shtëpi tjetër. Për shkak se ke bloku nuk jetoheshte nga zhurmat e tjera dhe tjera gjëra, edhe normal. Jetohesh kur je i ri 30 vjeç, po kur fillo plakesh që s'ke nerva, ka pastaj hanxharin dorë për ata që bëjnë zhurmë. Shkuam, e kemi parë, ta bëjmë kështu, ta bëjmë ashtu, si mendoni, si gjithë gratë. Dhe vërtet Ilir Meta nuk ka ditë gjë, sepse shtëpinë do ta bëja unë. Isha unë ajo që bëja komunikimin, sepse do bëheshte në shkëmbim me dyqanet në pallatin tim, siç është bërë sot shtëpia që kam kë kodra dielli me dyqanet që administron sot apo me ambientet e zyrave që administron sot syri.net. Dhe ambasadori grek e ka thënë Ilir Metës që do jemi komshi bashk. Ç'o komshiu i ka thënë kë? Dhe unë e kam, anon të të që shpjesh kom me ti pa më pytu, se këshu së të pyste, nuk të falte në të drejtim, dhe nuk e kemi marë. Sa i përket operacioneve të fëmijëve, i kërkoj spakut që të hetoj kundërshtarët politik. Në moshën 6 vjeç, fëmija im është operuar, dhe mjekët i kanë thënë një javë jetë nëse nuk bëhet ndërhyrja. Ka bërë dhe dy operacione të tjera, po përsëri, një në 2013, një në 2015, fillimi 2016, dhe një ka bërë para një viti e gjysë që është hap nga maja fyti deri në fund të barakut. Ka bërë dhe Ilir Meta një operacion shëndetësor në 2013, që nuk e ka paguar Ilir Meta, kanë paguar unë kesh, dhe nuk e di Ilir Meta se sa ka kushtuar. Dhe për parantes, po ju them për çdo gjë që flitet aty, Ilir Meta nuk ka paguar asnjëherë në jetë vet asnjë shishe ujë, sepse është i personal. Nash, të më fali shumë Matilda Makoçi, Gregor Rama dhe Edi Rama. A e ka deklaruar Edi Rama operacionin e fëmijëve kur e ka pasur të smurë me kancer? Kush ja ka paguar, ku e ka bër dhe si e ka bër? A e ka hetuar spaku këtë gjë? A do bëj deklarat Altin Dumani, Sotir Klapi dhe Arben Kraja për hetimin e shërimit të djalit të Edi Ramës? Kryemadhi sqaroi dhe argumentoi dhe ndërhyrjet e saj. Nxjerr spaku faturën 1800 euro të heqjes një lipome të fëmisë tim, nxjerr spaku faturën e heqjes së qafës mitrës që kisha unë me kancer dhe e thot si operacion për t'i dhënë ushqim mediave të Edi Ramës dhe të Rion Velis për operacione plastike. Nuk kam bërë asnjë operacion plastik, sepse po të kisha bërë do kisha turp, ta thoja. Kam bërë një mbajtje të vetes time si grua, si vajzë, si gjitha gratë edhe burrat shqiptar sot, sepse po të shikosh më shumë i heqin vet llaçunat sesa gratë sot. Kryemadhi deklaroi se do të zbatoj vendimin e detyrim paraqitje, por po ashtu tha se do të ketë një mbrojtje të veçantë. Por këto do sqarohen gjykat, nuk kam pse sqarohen këtu. Zbuloj me raksa, do vi me videoprojektor. Do ja sqaroj të gjitha. Më mirë se inceneratori, më qartë se inceneratori. Gjithashtu Kryemadhi foli dhe për presione që sipas saj janë bërë dëshmitarve.